tre investimet kryesore të Euroatlantikëve për 4 vitet e ardhshme janë këto. 400 milion euro në vit për rritjen e pensioneve, 400 milion euro në vit për kompensimin e pronarëve dhe 200 milion euro në vit për këto 4 qendrat e infrastrukturë, të teknologjisë informacionit për rinin shqiptare. Këto janë shpenzimet tona më të mëdha publike. Po, nga të ti merrni, nga buxheti i shtetit. Po pra, të gjitha këto i lidh një fill i përbashkët, që na ndan nga çdo forcë tjetër politike. Pse them tjerët janë si piramida, çaju vjen mend e premtoj. Po keni oligarkë edhe ju. Jo, oligarkët dhe shokët e Ramës të 77-313 është zgjidhja jonë. Pa këtë, asnjë nga këto nuk realizohet. Pse? Sot këto para vidhen me shokët e Ramës ke 77-313. Vetë kontrolli i lartë i shtetit thotë që vidhen 1 deri në 2 miliard euro vit për vit. Vit për vit. Prandaj me 11 ditën e diel, zgjedhja që do bëjnë shqiptarët për ta thjeshtuar është, a do vazhdojnë edhe 4 vjet lekët të 77-313, apo do t'i kthejmë lekët në pensione, në kompensim pronarëve me vlerë tregu, në investime për rinin, për fermerët dhe për sipërmarrjen shqiptare. Me votën për pesën, vazhdojnë lekët shkojnë ke 77-313. Me votën për njishin, fatkeqësisht, Gjishi thotë do ta luftoj korrupsionin me Ilir Metën e me Vis Roshin. Totalisht dështim. E vetmja votë që lekët mos shkojnë ke 77-313, të shkojnë te pensionistët, të shkojnë te shëndetësia, të shkojnë te rinia, të shkojnë te pronarët, të shkojnë te të përndjekurit, është vota për numrin 4. Cili ka qenë kundërshtari juaj më i fortë që ke konsideruar këtë fushat? Mosbesimi i qytetarëve se gjërat mund ndryshojnë. Jo, nga parti politike ose këta kandidatët që janë sot, nga emrat Berisha, Rama, Shiko, unë nuk si kam personalizuar si herë gjërat. Këta e shoh si përfaqësues të pikërisht të vendosjes interesave personale mbi interesin publik. Këta e shoh si përfaqësues të atyre që u thash, pra që politikën e shohin si pron private, si biznes, si strehë për të mbrojtur nga drejtësia.